gazetar që mban veten si gazetar i njohur, i cili ka prodhu 2 emisione nga 2 orë, kam fjallën për Blendi Fevziun, me materialet e mija të luftes, ku ne kam thirrë dhe kam thonë që kujdes se këto materialet cilat ti ke marrë janë materiale ekskluzive të mijat, të cilat unë ja kam dhënë televizionit Sky News, BBC, ITN, dhe ky as nuk të falenderon, në thonë as nuk të premend e tjera e tjera.